Shumë zhurm për asgjë e Shakespeare-it do të vjetë në skenë duke nisur nga data 7 tetor në Teatrin Kombëtar Eksperimental dhe me ne në studio janë protagonistët. Regjisori është një italian që rikthehet pasi vuri në skenë Rikthimin në shtëpi nga Harold Pinter, është të emrin unë kam problem, Carlos Cacialuga, Schiaccialuga? Shakaluga, e thashe ekstra, të dilë për të bërë pak humor. Dhe Francesca Hysin, mirëmëngjes e mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Buongiorno. Buongiorno. E vure Enkas në këtë javë, vendose Enkas, vjen dhe Italia, vjen Azzurrët, vjen dhe ti, si do të shosh ndeshje në Shkodër, i kombinove të gjitha? Può darsi, beh, la prima del nostro spettacolo è la partita Italia-Albania, sicuramente è una premiera, premiera e shfaqje son dhe ndeshja Shqipëri-Itali, është një koincidencë e bukur. Si e sjell këtë Shakespeare njërë në Tiranë? Një Shakespeare alla italian me një trup shqiptare si... Ma è un'idea che avevamo il direttore del teatro sperimentale Chiccio Londo e io già forse dall'anno scorso di fare una commedia. E, insomma, fare Shakespeare è un vecchio sogno della mia vita, il direttore è stato d'accordo. Per te vuole scrivere Shakespeare in questa onda di cinema, il direttore è d'accordo. Avere gli attori giusti per farlo. E dia che gli attori ti sono stati të saktë që do të vini në skenë këtë shfaqje. E dia për aktorët, kishe bërë audicion, e dia se këtë do zgjidhje, apo pse quaj Francesca dhe... Perché... Certo, questa è la cosa più importante. Sigurisht, kjo ishte gjëja më e rëndësishme, absolutisht. Beh, 5 degli attori che sono nello spettacolo... 5 nga aktorët që të trupës kanë punuar me mua vitin e kaluar. E gli altri invece sono stati selezionati. Kurse të tjerët u përzgjodhën nga audicionet. Conoscendo già un po' il teatro albanese, sapevo... Por duke njohur edhe teatrin shqiptar, e dia nivel në lartë që është këtu. Tani, si është, Francesca, të punosh me Carlon dhe të punosh me Kiçon, për shumë, ka ndryshim? Ndryshim ka, të punosh me Carlon dhe të punosh me një regjizor shqiptar. Nuk po them specifikisht me Kiçon ose me tjetër. Unë mora Kiçon, kemi dhe drejtore dhe kështu që prandaj. Për të mos mërzitur të tjerë, me gjitha të si duash. Ndryshon, sepse të paktën për eksperiencat e mia një regjizor shqiptar është mësuar që t'i thrasin ndjesisë të aktorit qoftë edhe me dhunë. Pra të dalësh aty ku ti duhet të shkosh për personazhin, qoftë edhe me dhunë. Aty ku do ai? Edhe me, jo ku do ai, ku duhet për personazhin, se pastaj kjo është çështje egoiste. Okej. Okay. Ndërsa me Carlon specifikisht ka qenë një tjetër lloj eksperiencë. Carlo të çon nëpërmjet një psikologjie dhe pa dhunë, pa të përditur, pa, në të të bën ta gjesh dhe ta zbulosh vetë ndjesinë e personazhit apo formën dhe karakterin. Se vjen kjo, nga shkolla, mënyra se si janë mësuar këta tanët dhe ndryshe janë mësuar italianët? Si... Jo, unë mendoj që është krejt personale dhe individuale, ndoshta këtë ka të bëjt dhe me formimin dhe edukimin e Carlos, nuk e di. Ndoshta është një pjesë e shkollës, nuk e kam informacionin e sakt, por janë dy format të ndryshme, absolutisht të dyja që të çojnë drejt personazhit, nuk është se njëra del më pak cilësore. E kur u përgatitja të bëja këtë pyetje, kisha parasysh që mendoja që Carlo për shkakun do kishte më shumë disiplinë, do ishte më shumë i rrept në punën e tij. Carlo e ka disiplinën pa bërtitur. Do me thënë ta imponon respektin dhe disiplinën, duke qënë se është vetë aq shumë korrekt dhe i disiplinuar në punë. Po anë artistike ka sjellë mënyrat të tjera si funksionon, mënyra e të lëvizurit në skena, ku di unë, apo është e gjitha? Duke filluar që nga metoda e pregatitjes të shfaqjes, ka qenë ndryshme, sepse ne jemi mësuar përgjithsisht që të rrim një farë kohë në tavolin për ta sjellë personazhin ose ndjesinë e personazhit në tavolin, ndërkohë që me Carlon kemi punuar vetëm 8 ditë, dhe më thënë pak më shumë se një javë në tavolinë dhe pasaj çdo gjë tjetër ka qenë në marrëdhënie me skenë, marrëdhënie konkrete me partnerin. Si ishte kjo periudhë për ty nga Pinteri te Shakespeare-i? Vijove me aktivitetin tënd në Itali, vure në skenë, gjëra të tjera? Për të kuptuar se mes cilve autor ke lëvizur?
Sì, certo, dopo aver fatto Pinter qui a Tirana l'anno Pasi bëra scorso, Pinterin, vura në skenë Pinterin këtu në Tiranë, vitin e kaluar. Ho fatto diverse cose in Italia. Bëra dhe njëra tira në Itali. Ho lavorato solo con contemporanei quest'anno in Italia. Kam punuar me autor bashkohor në Itali. E contemporanei italiani delle novità per l'Italia che ho fatto a Firenze. Në të gjithë janë autor bashkohor italian, kam vënë në skenë shfaqje në Firenze. Ho lavorato su Ecus. Pastaj kam punuar dhe për Ecusin. Që është vënë në skenë teatrin kombëtar këtu. Ka një lidhje kjo shumë zhurmë për asgjë. Që një legame tra mund të rumore. Si vjen nga duart e një italiani, nga truri, nga mendja e një italiani. Si ndryshon Shakespeare-i apo Shakespeare-i është universal, flet me gjuhën e tij në të gjitha gjuhët e botës. Shakespeare è sempre universale. Shakespeare është ka qenë gjithmonë universal. Ai flet tutti a tutto il mondo. I flet të gjithëve në të gjithë botës sepse qenia njerëzore ngjan me njëri tjetrin në çdo vend të botës. E grandi poeti lo sanno raccontare. Dhe poetët e mëdhenj ndin të tregojnë këtë gjë. Shakespeare sicuramente con l'Italia aveva una relazione un po' particolare. Por Shakespeare kishte një marrëdhënie të veçantë me Italinë sepse shumë komedi të tij janë ambientuar në Itali. Po jep ka një shpjegim kjo pse ai vendoste që ka japim dot një zgjidhje pse këtë anën jo të tragjedisë, këtë anën gazmore, megjithëse edhe kjo ka shumë helm brenda saj. E vendos në Itali? Ma io credo che a quei tempi mendoj se në ato kohë fosse vista anche un po' come un paese esotico. Italia shihej nga Anglia si një vend ekzotik. Quasi legendario perché per loro era thuajse legendar sepse ishte vend i rilindjes. Mi piaceva moltissimo tutti i loro riferimenti culturali venivano da lì. Dhe të gjitha referimet kulturore nisin nga Italia. Sot e ka zënë Shqipëria këtë vend në raport me Italinë për shembull, ëh, se të ju regjisorë italian vini këtu, po parë kishim dy instrumentist italianë që vinin këtu. Kombëtare italiane vjen këtu, kështu që e kemi pak këtë rolin e vendit egzotik për ball, ku ja vlen të punohet, ku të vihet, se ka dhe shumë student italian që vinë punojnë, jetojnë në Shqipëri. Është kthyer pak në mod Shqipëria për italianët. Lo è, lo sto diventando anche dal punto di vista turistico. Ashtu po bëhet edhe nga këndvështrimi turistik. Ma secondo me è una cosa bellissima. Per mua është diçka shumë e bukur. Ci sia uno scambio. Sepse ka një shkëmbim veramente bilaterale tra questi due paesi. Midis këtyre dy vendeve. Che siano anche gli italiani a conoscere tutta la ricchezza dell'Albania. Italianët duhet ta njohin të gjithë pasurinë e Shqipërisë. Una chiosa su Shakespeare. La dodicesima nota di Shakespeare è ambientata in Albania. Për shembull, edhe nata 12 e Shakespeare-it janë të dhëna që në atë kohë, do më thënë, edhe i e dinte se që pasuri kishte Shqipëria. Me gjitha të, Carlo, ka për ty personalisht do rikëthejrë sërish, sepse bashkëpunimi me Teatrin Kombëtar Eksperimental ja vlen dhe ja vlen të punohet këtu, është trupa, është drejtori, është i gjithë ambienti që të rrethon i tillë. Sì, assolutamente. Absolutamente. Dal punto di vista soprattutto della qualità, del gusto degli attori. Nga këndvështrimi i cilësisë shijes së aktorëve, unë e shoh veten shumë mirë këtu. E poi c'è insomma un teatro molto disponibile che mi ha accolto veramente. Pse është një teatër i gatshëm që më ka pritur me shumë dashuri. Facendo per me tutto quello che potevano fare. Duke bërë për mua gjithçka që mundin. Aktorët lavdërojnë edhe anën tënde, mënyrën tënde të punuarit, është një mënyrë tjetër, edhe për ta është një pasurim, thonë aktorët, të punosh me ty. Ti vetë të punosh me këta aktorë, si ndjehesh më pas? Është një lojtë si të punosh me italianët? Kanë ata tekat tjera, mënyrat tjera pune dhe këta e ndryshe? Leggermente diverso. Është pak ndryshe. Ma è anche difficile stabilire quale sia lo standard in Italia, è un Po paese është vështirë talmente grande, të përcaktosh cili është standard italian, sepse është vend shumë i madh dhe ka shumë standarde të ndryshme, mënyra pune të ndryshme dhe ndaj ballafaqimi është pak i vështirë. Qui invece c'è soltanto una accademia. Kurse këtu ka vetëm një akademi të artesh. Con un metodo me një metod, che è una cosa che io reputo molto positiva, që mua më duket shumë pozitive sepse është një gjuhë e përbashkët me cilën të gjithë aktorët flasin me njëri tjetrin dhe për të punuar bashkë bëhet shumë më thjesht. Kurse në Itali është më vështirë sepse ka shumë shkolla të ndryshme. Francesca, si është
ngarkesa. Ti e aktoret e teatrit ja tashuar pran teatrit eksperimental apo e jashtë? Unë jam vazhdimisht, edhe pse nuk jam e brendshme. Do të thënë, themi jam e përhershme, po. Qartë. Si vjen ky Shakespeare-i, kjo shumë zhurmë për Azia, vjen për mos treguar shumë publikut që do vita shoh, po do ket surpriza në mënyrën e të vënit në skenë apo do jetë ajo klasikja? Ne jemi përpjekur të bëjmë një botë tjetër brenda botës të Shakespeare-it dhe tonës. Një midis të dyjave. Patjetër që ka gjërat ndryshe, sepse teatri eksperimental gjithmonë sjell gjërat ndryshe. Thjesht prej emrit të tij eksperimental ai gjithmonë provon. E lejon dhe nxit, ashtu. Pra, e lejon dhe nxit, po patjetër. Komedia mbetet brillante se në radhë parë Shakespeare, pastaj është Çakaluka dhe pastaj jemi ne. Ka gjëra të ndryshme për të parë, dhe unë nuk dua të zbuloj shumë gjëra të tjera, por edhe emrat janë emra që i duan publiku. Unë nuk flas për vete, flas për një mosh tjetër, në disa emra aktorësh. Po, du t'i përmendim, Muzaffer Sifla, Elidon Alika, Kristian Koroveshi, Aler Çeloalia, Gens Fuga, Gjergj Mena, Endri Çela, Alban Musa, Francesca Yuseli, Esela Psyqyli dhe Ina Morinaj. Tani, me skenografin, kostumet, ke vendosur ti, si do ti, apo si funksionoj? Ma, jo ho dato si un'impostazione. Un kam dhënë një strukturë të përgjithshme. La scenografia l'ho fatta anche proprio io, l'ho firmata. Scenografinë kam bërë unë. I costumi invece ho collaborato con Sofi Karan. Kostumografin kam bashkëpunuar me Sofi Karan. Me cilën kam bashkëpunuar dhe vitin e kaluar dhe ajo është një kostumiste. Si. Po. Ne të falenderojmë, të urojmë suksese, e mbyllim me këtë se kostumografe më e mirë tha se në Itali, kështu që shpresojmë që edhe aktorët të dalin më të mirë se në Itali dhe të rish dhe të vazhdosh të vësh të tjera pjesë në skenë. Nga data 7, 8 dhe më pas 9 tetor çdo sundë të diel, të premte sundë diel në Teatrin Kombëtar Eksperimental Kultim Spaj Vogli, shumë zhurmë për asgjë me një regjisor italian dhe kast shqiptar. Unë falenderoj të dyve, uroj suksese. Do të ndalemi në pak reklam dhe do të kthehemi të flasim me dy aktorë të tjerë. Do të mbetemi këtu, po do të flasim për Apartamentin 2XL me protagonistët Julian Deda dhe Ndreçin. Vetëm pas pak.